Ambasadori Lamberto Zenier do të kryesojë misionin e vëzhguesve të OSCE për zgjedhjet parlamentare të 11 majit. Më datë 1 prill, Zenier dhe stafi i tij do zhvillojnë takime në Ministrinë për Europën dhe Punët e Jashtme dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Mësoj se takimi i parë do të zhvillohet në Ministri. Ambasadori Lamberto Zenier mori postin e sekretarit përgjithshëm të OSCE më 1 korrik 2011. Në korrik 2014 ai nisi mandatin e tij të 2-3 vjeçar. Zenieri u bashkua Ministrisë së Jashtme italiane si diplomat karriere në vitin 78, nga qershori 2008 deri në qershor 2011. Ai pati postin si përfaqësues special i OKB-s për Kosovën dhe shefi i misionit të administratës së përkohshme të Kombeve të Bashkuara në Kosovë. Pozicionet e mëparshme të larta përfshin përfaqësues të Italisë në Këshillin Ekzekutiv të Organizatës për Ndalimin e Armëve Kimike në Hag 2000-2002, kryetari i negociatave për përshtatjen e traktatit për forcat armatosura konvencionale në Europë 98-99, shefi i NATO-s për kontrollin e armëve dhe disarma operative 91-97. Më parë, ai ka shërbyer në Roma, Abu Dhabi dhe Vjenë, kryesisht i specializuar në çështje shumëpalëse dhe të sigurisë. Ai është autori disa publikimeve mbi çështjet e sigurisë, parandalimit të konflikteve dhe menaxhimit të krizave. Ai ka qenë antar i bordit akademisorëve të Akademisë OSCE-s në Bishkek, bordit këshillmor të Qendrës së Gjenevës për kontrollin demokratik të forcave të armatosura dhe bordit të drejtorëve të BE-s. ISS aktualisht është presidenti i Qendrës për negocim dhe ndërmjetësim ndërkombëtar në Universitetin e Gorizjes, Itali. Zenier është diplomuar për juridik, gjithashtu ai ka një diplom nderi në shkenca ndërkombëtare dhe diplomatike nga Universiteti i Triestës, Itali.